për të paraqitur bilancin e 100 ditëve që u bën me datën 26 dhjetor të koalicionit për integrim apo mazhorancës integruese. Normalisht 100 ditëshi është shans i mandatit të parë, por kur nusron për s'dyti, nuk ka asnjë arsye pse të mos e paraqesish atë, mbasi të gjitha të marra së bashku do të faktojnë se këto 100 ditë në rafshin kalendarik kanë qenë 100, në vëllimin për masat e reformave kanë qenë mbi 300. Dhe unë nuk e mas këte vetëm me faktin se janë mbi 360 vendime, ligje, dekrete të miratuara që të gjitha me synimin absolut të ndryshimit të vendit. Por unë e mas këte me zhvillimet madhore historike të këtyre 100 ditëve, zhvillime përcaktuese për të ardhmen e Shqipërisë dhe shqiptarëve. Ka dhe një arsye të dytë madhore që unë paraqes këte 100 ditësh sot, sepse ky është 100 ditëshi i një koalicioni të një spektri të ri, i koalicionit Partisë Demokratike dhe aleatëve të saj, me forcën e tretë politike të vendit, Lëvizjen Socialiste për Integrim, forcë e spektrit të majtë shqiptar. Ky koalicion lindi si rezultati verdiktit të sovranit dhe leximit më të përgjegjshëm të këtij verdikti, si nga koalicioni i Partisë Demokratike, ashtu dhe nga Lëvizja Socialiste për Integrim. Natyrshëm, miq dhe ziliqar shtronin pyetjen: si do t'ja dalë ky koalicion, kjo mazhorancë e re, këto 100 ditë faktojnë se ky koalicion mund të ecë edhe 30 vjet të tjera në timonin e qeverisës së këtij vendi. Një 100 ditëshi që lam pas është 100 ditëshi i vendimeve më të mëdha historike që Bashkimi Evropian ka marrë për Shqipërinë dhe shqiptarët në 18 vite bashkëpunimi. Ky 100 ditësh u karakterizue nga një besim total, i pa precedent, i Brukselit, Komisionit Evropian, Presidencës Bashkimit Evropian, Këshillit Ministrave të Bashkimit Evropian, Parlamentit Evropian, ndaj mazhorancës në pushtet. Me 16 nëntor, ministrat e jashtëm të Bashkimit Evropian vendosën në një akt historik të pranojnë kërkesën e Shqipërisë për antarësim në Bashkimin Evropian.
Siç dihet, në prill të këtij viti Shqipëria u bë antar i Aleancës Atlantikut Veriut. Arritja më e madhe historike e këtij vendi që nga shpallja e pavarësisë gjerë sot. Por vendimi për antarësimin në Aleancën e Lirisë ishte në mënyrë të padiskutueshme një vendim që i jepej në mirëbesim. U dha në mirëbesim sepse ende në prill të vitit 2009 Shqipëria nuk kishte faktur vullnet në hekur dhe përkushtimin për zgjedhjet e lira, për votën e lirë të qytetarëve, respektin e saj, mbrojtjen e saj si zemreku i një shoqërie të lirë. Pra, 28 qershor ishte provë e madhe. Provë e madhe para zgjithash dhe mbi të gjitha e qeverisë shqiptare. Sepse në një garë elektorale të përgjithshme, natyrisht përgjegjësia, qeveria s'është aktor i vetëm përgjegjës, por ajo ka më kryesoren. Ajo ka detyrimin madhor të japë opozicës të gjitha garancitë që ajo të marrë pjesë në garën elektorale. Ajo ka detyrimin madhor të bëjë të gjitha përpjekjet për një infrastrukturë të besueshme e transparente. Qeveria ime i përmbushi këto detyrime. 28 qershori është një nga datët e mëdha dhe të vonuara, do ta pranojmë, të vonuara në historinë e demokracisë shqiptare. 28 qershor, zgjedhjet e qytetarëve shqiptar u vot besuan nga 20.000 komisionerë të Partisë Socialiste, nga të gjithë komisionerët e Komisionit Qendror të Zgjedhjeve. U certifikuan nga watchdogu ndërkombëtar, nga mbikëqyrësi ndërkombëtar, i përbërë nga 510 vëzhgues nga të katër anët e botës, i cili kualifikoi zgjedhjet si zgjedhjet më të mira në historinë e vendit, si zgjedhjet të cilat përmbushën zoti angazhimet kryesore të OSBE-Odirit, si zgjedhjet të cilat për të cilat nuk pati dhëna për manipulim rezultatesh as dhe numërim të parregullt. Zgjedhjet ishin një faktor përcaktues në vendimin historik të 16 nëntorit, por jo i vetëm. Produkti i zgjedhjeve ishte gjithashtu një faktor tjetër që do vlerësohej në mënyrën më të hollësishme. Koalicioni dhe mazhoranca e krijuar, funksionaliteti i saj, përkushtimi i saj për reformat, ishin kushte të domosdoshme për të bindur 27 qeveritë e vendeve anëtare të Bashkimit Evropian për të votuar, për të miratuar kërkesën e Shqipërisë për antarësim në Bashkimin Evropian, për procesin e antarësimit të Bashkimit Evropian, apo status i kandidatit siç quhet. Këto 100 ditë janë historike, sepse janë pikërisht këto 100 ditë në të cilat Shqipëria doli në listën e bardhë për heqjen e vizave dhe lëvizjen e lirë të qytetarëve shqiptar. Zonja dhe zotëri, premtimi më solem, më kryesor gjatë fushatës elektorale ka qenë heqja e vizave. Vendimi për heqjen e vizave të qytetarëve shqiptar nga Bashkimi Evropian brenda vitit të parë të këtij mandati. Zgjedhjet, pa diskutim, ishin një test